Belgjiku ka marrë një fitore shumë me vlerë ndaj Vorës në ndeshjen e rradhës për kampionat. Koplikasit kanë fituar me rezultatin 2-1, por duhet thënë se deri në vërshëllimin e fundit të arbitrit kanë qenë në ankth për marrjen e fitores. Takimi ka dhuruar shumë emocione. Në fillim kanë qenë miq dhe ata që kanë kaluar në avantazh çer minuta 10 pas autogolit të Hoxhës. Pjesa e parë do kishte vetëm këtë gol. Në dytën ekipi i Belgjikut e ka arritur ndjeshëm lojën dhe për të dhënë ka ardhur edhe dy golat që përmbysin rezultatin. Fillimisht ka shënuar Lami me kokë në minutën e 57 dhe në 10 minuta më vonë Denis Çokaj do shënonte edhe golin e dytë dhe fitores. Për trenerin Besnik Duli, skuadra sidomos në pjesën e dytë tregoi grind dhe karakter duke marrë kështu edhe një fitore me shumë vlerë. Duke ditë që çdo ndeshje ka rëndësinë vet, djem të ishin pak më ngarkuar nga ana psikologjike, por me kalimin e minutave, mas minutës 15 ata u futën në lojë, masi u goditën në një gol në një kundërshtim më shpejt i ekipit Vorak, ne riparuam lojë. Pjesa e dytë ishte tjetër tablo. E zotruam komplet fushën në gjitha drejtimet, patme raste me bollek dhe kthyem rezultatin nga 1-0 në 2-1, i cili dhe ishte më se i merituam. Por mos harrojmë, kjo ishte një nga 8 finalet. Kanë kaluar dy finale, kena edhe 6 tjera, të cilat duhet na karikojnë më shumë dhe të jemi me kam tokë, se shikojmë vendi i fundit, vjen e lufton në gjitha mënyrat për të shpuar pikë, pra këtu nuk ka ndeshje të lehta, por ne do të bëjmë punën tonë. Duhet thënë se ndeshja është shoqëruar me tensionet në fund të saj, megjithatë çdo gjë ka kaluar pa ndonjë problem. Pas javës së 20, Belgjiku dhe Burreli ndaj vendin e 6 dhe të 7 në renditje me nga 16 pikë secila, dhe ndeshjen e radhës do të durojë një përballje mes këtyre dy ekipeve, e cila do luhet në Burrel dhe mund të vendosë shumë gjëra për të ardhmen e dy ekipeve.